Începe să fac în școală. Ha. E șarap. Po cu to ka thon mai? Ftu. Po ku keni kan ju? Në shpi. Apo te makina? Në shpi pra. Shpi e? Kur jena të shku të të zhvale, foshte që shërop, që shërop për babi. Thote babi? Ja mëri të shta une. Asë janë në nytë, pak që shërop për. Qishërop, qishërop forte. Tërp, tërp. Qërë, tërp, tërp, tërp. Marrë, është marrë. Marrë.